Кокко-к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 
Shefqet Krasniqi në një emision televiziv kishte deklaruar se shkuarja në deti është një prej mëkateve më të mëdha për muslimanët, ndërsa femrat që ekspozohen në plazh i quajti prostituta. Pasha të madhën Allah nuk konsideroj në ryshe, vetëm si një femen me qyre pëshet e veta, edhe një prostitut, në fund Allah në dërovët me të pështyje, me ta dhe shkëmë qitë që atje. Absurde që ka thonaj. Asë një grimë s'pajtona me atë mëndim edhe shumë është urejtje ndaj femenëve. Qyre zbë me shkëmë dhejtje, mare? Gabim e ka, e për mundat me i bo shef si cilë shpit njërit, këtë e ka ato. Se që jeti me thonë, këshirët i shpinë tonë, e mështu i merë një shumë gra me i prish njerëzit punë, thuj ato, se sënë punë tua punë të guja, se i di njerëzit punë të veta. Po duhet me ditë qysh më sjellë, edhe ndetë, edhe në jetën e përdeqme. Zdi, mu së mduket reali aja që ka folë. E ko gabim, sepse rinia se do shtë tjetër senë. Nuk mund tjetë në ndikimin e fejës ose dikuj tjetë. Në aspekt drejtë morale nuk aj, me bo një gjatë tjilë. Shekëm njështë një jemi edhe duhet e na me jetu e jetën, e me thonë, me qëse deklarate, me thonë për mua skandalioze e nëtë. Përshëtë e drejtë, nuk është kufarë, në drejtë që ka fulle. Unë jam shumë dakord që femnat s'kan nevoj për deti, s'kan që ka kërkojnë deti. Ky imam ju drejtohet publikut së paku njerë në javë në përmjet disa televizioneve lokale, ndërsa nuk mungon interesimi qytetarëve për t'i bërë pyetje nga më të ndryshmet.